Është përcjell për në banesën e fundit Alma Arazi, e cila u hodh nga lumi puna ditën e diel bashkë me tre fëmijët e saj. Pasi u dërguan në Durrës sipas kërkesës së babait, ajo është varosur këtë të mërkur në varezat e reja të qytetit. Arkëmorti me trupin e Alma Arazit mbriti rreth mesditës, shoqëruar me një kortezh me pak familjar që përcollën për në banesën e fundit të dashurën e tyre. Ajo i dha fund jetës në mënyrë tragjike, duke u vethedhur në ujrat e lumit Puna, në Shkodër, së bashku me tre fëmijët e saj të mitur. Vdekja tragjike e 39-vjeçarit dhe tre fëmijëve të saj nuk është komentuar nga asnjë prej familjarëve, të cilët ka refuzuar të japin deklarata për mediat. Ndërkohë që po të mërkurën, janë shoqëruar për në banesën e fundit dy fëmijët më të vegjël të Almës, 8 dhe 3 vjeç. Mësohet se në ceremoninë mortore nuk ka marrë pjesë babai i tyre. Pasi, policia vendore Shkodës nuk ka pranuar që të marrë masa për shoqërimin nga burku të 31-vjeçarit për në Vareza.